Që ju jajmërova dhe më herët tëftuar të partë të mëngjesit kemi Dafina Zuna Hoxha si dhe Riad Mehmeti. Ata vim për të prezentuar fondacionin tim Riad. Mirë mëngjes, mirë se erdhët në studio. Mirë mëngjes, edhe juve. Mëngjesi. Knaqësi. Mënderit për ftesën. Faleminderit Riad që jemi neve sot dhe jam shumë e lumtur që ma në fond është themeluar dhe po lansohet sot dhe tim Riad, fondacioni tim Riad është bu një punë besoj shumë e madhe si kurse nga ana ju edhe nga ana e shumë bashkëpunëtorve tu. Edhe unë jam shumë i lumtur dhe jam shumë i emocionum që sot po themelohet tim Riadi. Kena bo punë bagit madhe, kena punu shumë për këtë ditë, kështu që po. Po punë të mëdha e mbo edhe pa u themelu vetë fondacioni, sepse veç është intervenu në disa shkolla që fëmijët me pas qasje më të letë. Po, edhe pa qenë fondacion, na kena bo disa ndërhyrje në për disa shkolla të Prishtinës, edhe në qytetet tjera. Kështu që presim që kur të themelohet fondacioni, me punu hala ma shumë. Keni pas përkëraj vazhdimisht, si kurse nga UNICEF, por edhe nga personalitetet të tjera. Dafina, si është në këtë moment, keni pritur, keni punuar shumë edhe ju për këtë ditë së bashku me Riadin? Gjëja se sendet e mira nuk vinë vetë vetëu, mendoj që kërkoj një përkushtim, po më së shumti edhe një pasion. Edhe ato e kemi pa të vetë Riadi. Ka qenë viti 2018, kur jam taku me Riadin, edhe një prej shtytjeve të para prej anës UNICEF-it ka qenë me pas Riadin në Parlamentin Evropian, ku e ka ngritë zonin para shumë deputetve Evropian rreth gjithë përfshirje së fëmive me aftësi të kufizuara. Pastaj na ndodhi edhe Covidi, do të thotë izolimi, kemi pas 120 karroca të cilat i kemi vendosur në shesh. 120 nuk ka qenë një numër i rastësishëm, ka qenë për numrin e deputetëve të cilët ulen në vendimarrje, edhe mund të binë disa vendime të cilat shkojnë për të mirën e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Pastaj filluam edhe iniciativën tjetër, ku pam një potencial të hatashëm tek bizneset, tek sektori privat, dhe një gatishmëri prej anës tyre që të ndihmoj rreth 14 shkolla të kryojnë pjerina dhe të bëjnë toaletet e qasshme për fëmijët me aftësi të kufizuara, pasi që shumë fëmi edhe kanë lënë shkollën pikrish duke mos pas qasje në një institucion, i cili është i garantu me konventën e drejtave të fëmive. Riadi ka bërë një ndryshim edhe në Glan Kosova, me qenë se e kemi vendosë dhe ne, ishte? Të hyrja? Po, të hyrja, po. Vazhdojnë me qenë, sepse Riadi, kur ishte edhe në ndërri intervistat e para, e ka vrejtë që në Glan Kosova nuk është një tila, një pse nuk është distanza shumë e madhe, mirë po, duhet pa tjetër me qenë. Po, këtë kesh do të me falendru Glan Kosovën për bashkëpunimin e mirë që nga ka bo, për 3-4 orë, dikon është ndërtu qasë. Po, sigurisht e imi mundua dhe ne me bë atë dhe është realizu shumë shpejt me shumë knajci, ashtu si që ka kërku dhe Riadi dhe ashtu si që duhet të jetë në gjdo institucion. Sepse deri vond është edhe planet kër jam bërë, ka qenë si në hares, apo nuk e kam pas në plan të parë. Por, a mendoni që kjo iniciativa e Riadit mund tjetë një pik këthese e vëmendjes qoft të politikanve, qoft të deputetve dhe një kosisht bizneseve që të ndryshu dhe të mendohet dhe të punohet edhe për të mirën e fëmijëve të me aftësi të kufizuara? Konsiderojmë që ka një farë ndrimi, do të thëtë, në perceptime, në sjeljet, po edhe një farë ngritje të vedijës të populatës rreth personave me aftësi të kufizuara. Normal nuk është në një nivel të knaqëm, duke pas parasysh që shumë shkolla, shumë objekte, ende nuk janë të qasshme për ta. Do të thëtë, Riadi ka pas një fjali e cila ka qenë shumë e fuqishme në kohën e Covidit, në kohën e izolimit, ku ka thënë se ashtu si ju ndiheni sot, ne ndihemi tërë jetën tonë. Kjo në nënkuptan që ju do të të muvohet një fare drejte në lëvizje, në diçka të cilën këta duhet automatikisht me pas të garantume. Por kemi një ngritje të vedijës së populatës, por edhe të vendimarësve duke pas parasysh se edhe draft ligji për personat me aftësi të kufizuara është këthy prap në qeveri për diskutim, kështu që po kemi një shpres, sepse ai ligj garanton pastaj edhe shërbime shumë të mira, shëndetësore, arsimore dhe të mbrojtje së fëmijëve. Kështu që po besoj, edhe pse
ka shumë punë për të bërë. Dështëta një sfit, është mungesa e të dhënave për numrin e fëmijëve me aftësi të kufizuara, nuk e dim se ku janë, çfarë nevoja kanë, cilat janë ato aftësi të kufizuara që i kanë, dhe cilat duhet të jetë përgjigja e shtetit, institucioneve, cilat shërbime duhet të ju ofruhen këtën e fëmijëve. Për ndështëta dhe Rioadi mundet pakës me folje dhe prej perspektivës së ti, pasi që ky balafaqohet çdo ditë me ato sfida. Riad, ke vrejnë në një përmirësem? Po, kështu në qasje në lidhje me personë me aftësi të kufizuara, ka përmirësime që është edhe Dafina nuk është në nivelin e kënaqshëm, por na kena me punu që me ndryshu sa më mirë. Je bo zoni i shumë fëmijëve, besa jo vetëm fëmijëve, por moshave të ndryshme, personave me aftësi të kufizuara në Kosovë? Realisht, na fëmijën i kam target kështu, për shkak se ata ka nevojë më shumë të. Edhe shkollat janë kryesore për personat me aftësi të kufizuara, do të thonë që me pas mundësi me shku në shkollë. Dhe dim që i duhet vazhdimisht për kraja, apo jo, sepse ndoshta shpesh nuk mund të demoralizohen. Falda. Apo jo, Dafina. Për kraja është vazhdushme, kemi një zotim prej Ministrisë Arsimit që do të rritet numri i mësuesve mbështetës në përshkolla. Ka qenë një numër, mund të them, jo që nuk ka qenë i knaqëshëm, po ka qenë aq i vogël, sa që ka qenë shumë vështirë një fëmijë me undi që është integrum në klasë. Kështu që kemi një rritje të numrit të mësuesve mbështetës, me që rast kjo e ndihmon edhe procesin e mësimit brenda klasës, duke i ofru shërbime e fëmijëve me aftësi të kufizuara, por edhe duke integrua ta në një klasë të rregullt. Mirë, nëse kemi mësim, do të shkëputemi vetëm pas pak të shohim në disa prej fotografive dhe rikthehemi përsëri në studio, regjia më informon nëse kjo është e mundur apo jo. Rikthehemi vetëm pas pak minutash. Në studio një ditë shumë besoj me emocione, jo vetëm për Riadin, edhe për shumë të tjerë që kanë ndihmuar këtë projekt. Sot dhe do të bëhet promovimi, lansimi zyrtar i fondacionit Tim Riad. Sot në Radio 6, jemi këtu në Klan Arena, dhe të kemi pas një mbështetje edhe prej The Woolly Corporation, për në ka dhënë faljas, dhe të të dhe shruzime në salës. Kemi lancimin e të fondacionit. E mira e fondacionit është që nuk është diçka e re, e cila po fillon prej zero, është ndërtu do të një farë pune rreth fondacionit. Fondacionit do të utheqet nga vetë Riadi dhe nga shoku i tij ngushtë Adriani, të cilët janë të pandashëm. Dje i kam taku në zyrët të UNICEF-it dhe kom po një pasion, e kom po një energji shumë të mirë, edhe ju kam thënë që nëse vazhdoni me këtë energji, besoj që keni me bëshëm. Për arsy se një kauzë fisnike, si që është kjo e fondacionit të Tim Riad, definitivisht se prek shumë zemra. Po flasim për familje, për fëmijë të cilët balafaqohen me sfida çdo ditë dhe mendoj që pak nga të gjithë ne bën shumë për ato familje dhe për ata fëmijë. Fondacioni si fondacion ka nevojë për fonde, do të thotë për mjete financiare. E kemi një varë mbështetje shumë të madhe tek sektori privat, duke pas parasysh se kanë qenë rreth 15.000 euro, të cilat janë mobilizu brenda një viti e gjysë, që nuk është punë e vogël, dhe janë bëdë të të ndrime gogja të mdoja në përshkolla, të cilat e kanë ndihmu pjesmarjen e një fëmije në shkollë. Pra në fokus janë fëmijet, që shëtha edhe Riadi,
fokusi janë fëmijët me u regulu fillimisht qasja e tyre në shkolla. Është intervenu në disa shkolla tashmë, edhe kur ka qenë thjesht sinizm, ende pa u themelu si fondacion. Da fina janë, po më duket janë gjithse 14 shkolla ku janë intervenuar dhe të pas parasysh që sinizm ka pas mbështetje, ka marrë mbështetje edhe sektorit privat, po mirë po ka marrë mbështetje edhe të UNICEF dhe të organizatave të tjera. Mendoni që tashmë si fondacion do të ketë mbështetës edhe më shumë, do ta përkrojnë edhe ma tepër fondacionin tim Riad dhe automatikisht kjo ndimon apo përmirëson edhe gjendjen e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Kjo e regulam pak atë funksionimin para prak, do të si ka funksionu më herë, duke që e në fondacion, atër besoj që dhe bizneset private jonë shumë më rahat edhe din se ku po intervenuen edhe atër e kanë ditë, po prap se prap, ka tash një emën, do të ka emën një fondacion, është tim Riad, edhe dihet se me ato të hullat të cilat dirë dhe në logarin e fondacionit, ato të hullat shkojnë drejt për mirëqenjen dhe gjithë përfshirjen e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Kemi pas një rast në një shkollë në Gjilan, kemi pas edhe presidentën Vjosa Osmani, e cila është një mbështetëse jashtëzakonisht e madhe e gjithë përfshirjes së fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe ka një raport goxha të mirë edhe me vetë Riadin, ku një fëmi ka qenë erdhë aty dhe kishtë lënë shkollën për arsye se nuk ka pas qasje në toalet. Edhe busqeshja e ti, edhe gëzimin të cilin e kemi po atë ditë në atë fëmi, do të të nga ka shty halua më tutje që të bëjmë mobilizim edhe më të matë të sektorit privat. Sektori privat besoj që ka nevoj edhe për një farë profilizimit të ndimave të cilat i apin, dhe po që se shpallet si viti 2025, si një viti sektorit privat të cilat do të intervenojnë dhe ndimojnë shkollat dhe qasjen, atër besoj se do të bëjmë një punë shumë të madhe. Viti 2025, po? Viti 2000 studentës nga boja, po jo, ka qenë viti që është shpallur për... Ka qenë i shpallur dhe tëtë vit prej qeverisë të Kosovës. Po mendoj që dhe si fondacion kanë përqëllim që të bëjnë një thirje të sektori privat për profilizim dhe intervenime, edhe pse jo viti 2025 nga sektori privat të jetë një vit kur intervenohet në shkolla. Për ndryshe po, viti 2022 ka qenë viti kur është shpall nga qeveria si viti për personat. Mirë, dhe ju vazhdimisht keni qenë krenar, UNICEF po që në kështu është shprehur që është krenar, që është ofër dhe vazhdimisht e përkroa fondacionin tim Riad. Besoj që është një punë për cilën edhe ju në këtë pikë keni shumë krenar me qenë se i keni ndihmuar gjatë gjithë këti rrugëtimi. Ne si UNICEF bëjmë përpjekje të shumë të atë, të të edhe një prej të momenteve kur jemi shumë të gëzumë është kur arim do të të ne me u tërhek edhe me kriju një farë qëndrushmëria. Jo vetëm me fondacionin, po në përgjithsi me gjdo iniciativ të UNICEF-it, kështu që vetë fakti që po themelohët si fondacion, është i regjistrum si OJQ, do të organizat jo qeveritare, për neve është një farë rezultati, është një arritje, edhe thjesht po du me adhonë edhe meritat edhe Riadit, pra arsye se Riadi nuk ka pritu do të të në asë një moment me qenë pjesin iniciativave. Normal që disa prej tyre i ka inicu edhe vetë. Kemi pas një gatishmëri të jashtë zakonshme prej babit të Riadit, prej Hazirit, të cilin e falenderojmë shumë, por edhe prej gjithë familjes. Kështu që po besoj që është një farë përmbushje shpirtnore e jona, si UNICEF, po në anën tjetër edhe një farë përmbushje për një kauz e cila është fillu, po dhe ne si UNICEF jemi të e vazhdu. Do të përveç tim Riadit kemi edhe shumë iniciativat të tjera, me të cilat prekim edhe fëmijët tjerë, familjet e tjera, sistemin qëndror dhe atë lokal, do të pakës e sfidojmë, si t'ja bëjmë, si t'kryojmë qëndru e shmëri, kështu që po... Merita ati shkojnë Riadit. A dushem, Riad, si është e shënë kryetë një fondacione? Është ndjenë e mirë edhe me për pak kohë, besoj që kena bo mjaftu shumë, besoj që me një mobilizim më të madhë, kena me bo në ma shumë si fundacion. Ju kemi po atë disa prej takimeve që i keni publiku dhe në rjetët sociale, tashme takime do t'jenë nështë edhe matë përdiqme, do t'jeshme i angazhuar në fondacion, jo, sigurisht dhe gjithë ekipi? Unë jam i gatshëm si Riad dhe ekipi jam është i gatshëm. Në mënë, se kam problem.
mirë shumë. Dhe për krah, ju vazhdoni edhe të tjera aktivitete? Po, dhe më në krah me vazhdu, më mundu sa ma shumë, me bolë sa ma mirë për personat në hafësit kuzumë. Po, ju së ndalëni edhe në vetën, për vetën tënde, të? A, jo, jo, une... Shka bon aktualisht Riadi? Une në plan e kom me shku në fakultet, me vazhdu fakultetin. Bravo. Kësë gjithë drejtimin? Teknologi. Bravo. Do thotë është të profesioni i kësaj kohës në dhe në teknologjia? Që ta më adënë. Edhe ta donë, a? Sa po të ndimon edhe teknologjia, edhe në fondacion, edhe në ide, edhe në zhvillim të platformës? Realisht të ne e kompost një ekip dhe i tash, tash e mas pres, më morë vetë, besoj që më dimon. O, si pushon ka puna ekipë. Apo dush me themelu, dush me mbajt apër, a? Ja, ka me mbajt apër. Unë e sëtë jam shumë emocionu, përshka këse është një ditë e madhe, është këtë gjithë shka që akum pritë. Sigurisht jemi të emocionu me dhe neri, a? Se që ju kërkoj falje për emocionet e mija. Falje dhe knajtësi që shojmë të tila fondacionën nisma dhe urojmë që të shojmë sa më shumë, urojmë që të përmirësohet akoma ma shumë edhe gjithë përfshirja e personave me aftësi të kuvizuara, që fëmijëve në shkolla, në institucione dhe në jetë, ku do në jetën tonë, si qytetarë. Personalisht ka qenë ndrem që me themelu këtë fondacion edhe ndrem po plëcohet sërë. Të uroj me të plëcu gjitha andra dhe gjitha të shirat. Falimderit shumë, falimderit. Falimderit shumë shumë që ke qenë studio dhe shumë suksesë sot. Kjo me të ndjek pri orës 18, pra 6 pas ditët apo jo, këtu në Klan Arena dhe të shohim se si përshkon Femelin dhe gjithë shka tjetër prezentimi i kësaj këti fondacionit. Falimderit shumë, Dafina, që ke qenë studio. Falimderit. Ju përgëzoj dhe njerë për punën dhe takohemi në momentet të tila. Falimderit shumë. Është tani koha dashur miq për intervistën syt shtatë.